drejt Kosovës erdhën këtë shtun. E nga aeroporti të njëjtit u drejtuan në vetizolim në shtëpinë e tyre në Vushtre. Institucionet kishin vendosur që 74-vjeçari dhe gruaja e tij 70-vjeçare, të cilët kishin qëndruar në Suedi te djali i tyre, të mos vendosen në karantinë për shkak të moshës së shtyr. Një natë më parë, të njëjtit rezultuan pozitiv me COVID-19. Dy rastet pozitive me COVID-19 nga komuna e Vushtres të konfirmuara një natë më parë nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, po vazhdojnë të qëndrojnë në vetizolim në shtëpinë e tyre. Burimi i infeksionit nuk dihet akoma, ndërsa familjarët në Suedi momentalisht nuk kanë simptoma. Pra po flasim për dy persona të moshuar të cilët kanë ardhur nga Suedia dhe me vendim të ministrisë sipas arsyetimit të Institutit Rajonal të Shëndetit Publik për shkak të moshës janë vendosur në vetizolim. E 6 pjesëtarët e tjerë të familjes në Kosovë pritet të testohen. Dhe sot pritet të testohen 6 anëtarë të familjes së ngushtë nga kjo familje. Me këto dy raste, numri të prekurve me COVID-19 në komunën e Vushtres ka rritur në 11. Por kjo nuk po i shqetson qytetarët, të cilët po ecnin rrugëve të Vushtres pa maska. S'ka për kjo rreziku që mua tre, s'ka kush rrezik këtu. Na murën qo për vlo, na murën qo kjo qeveri, pa shas, zot na murën qo. Ja, veç flamës, ka lën me siguri. E dikush tjetër po thot që numri i lartë i rasteve vije si pasojë e pakujdesisë së qytetarëve. Këto raste janë veç shkaku që nuk i respektojnë rregullat, pishin edhe vet. Vend që menajnë në shtëpi, më përmbajnë, çfarë po thonë këta dalin. Si del një dalin krejt, as ka policë, as ka gazetë, pishin edhe vet. Deri tani në Kosovë janë infektuar me virusin korona më shumë se 900 persona.